Po po e kom pa personalisht dje. Është 100% është fat unë, a? Po unë nuk është e imja me e përcaktua është ajo, jo në organet kompetente, po u trupin e kom pa. Jemi në obërt qendrës klinike universitare saksisht para objektit e institutit të mjekësisë ligjore, ku mbrëm rreth orëve të vonat natës është sjellur trupi i pajet i Fatan Hajrizit. E bashkë me trupin e pajet Fatan Hajrizit, avokati i familjes së tyre, zotëria Arianit Koci, është deklaruar mbrëm për medje, duke thënë se të gjitha gjërat të cilat janë gjetë në vendin e ngjarjes apo në morgun e Lozitës së Serbisë janë marrë dhe janë dorëzuar familjarëve dhe policisë e prokurorisë. Jemi në obërt të ÇKUK-s, saksisht afër mjekësisë ligjore, ku po shihet se aktualisht janë duke mbërritur familjarët e Fatan Hajrizit, saksisht nëna, e cila po e shenë edhe vetë që është duke u takuar me avokatin e familjes Arianit Kocin. Falja, kësha mujtë dy tri fjallë mi bisedu me dikën për juve, me nana nëse me... Jo, nana njëherë nuk është në gjeni me bisedu, procedurat po vazhdojnë, për momentin nuk kam qka të them. Si për vika e ke pas vetë trupin e Fatan? Po, po e kom pa personalisht djekon. Është 100% që është fatë unë, ja? Po, unë nuk është e imja me e përcaktua është ajo, jo në organet kompetente, po u trupin e kom pa. Ne qëndrem në IML të familjes së Fatan Hajrizit së bashku me avokatin e familjes Arianit Kocin. Ata u larguan nga IML-ja ndërsa Arianit Kocin nuk shkoi diçka më shumë.